Ndryshon personalitet. Domethënë je 60% me banorin kryesor, siç isha në akuarium. Para akuariumit, se para dhe mbas tani na bëre me periudha. Jo, ti prapë s'e kuptove pse ta thashë para akuariumit. Ha. E ma shpjegoje. Kjo është bë kështu. Na këto. Një ndër bisedat e akuariumit. Mm -hmm. Po ka pas biseda tjera shumë shumë të afërta. Që më unë s'e kam bërë me ndonjë këtu brenda. Që do thotë, kur jemi njëri fake, 60% fake, nuk e bën ato muhabete. Po kur je 60% real i bën? I bën normal. Po 40 dhe ke për 40 është e lojës. Mm. Më në që është pak më pak. Mm. Për lojën. Ka dhe 30, shko 70 në 30. Do të më thënë më shumë, shkon te, te plusi si te minusi, dhe më thënë. Po tash në këtë moment, ka shku më shumë apo e gjysmë vend? Më shumë? Po dhe mund të jetë më shumë. Pse ndjen ti? Ti e ndjen apo s'e ndjen hiç? Nga sot. Se unë për shembull e ndjej kur mirë është po ndryshon një sjellje, po s'është mirë me mua. Qasje, qasje. Po është e kondicionu? Hm? Është e kondicionu? Thash unë e ndjej. Po. Nuk po të pyes, thash unë e ndjej, është mm. fakt. Mm. Ti e kupton? Po tjetër. Ah. Tani fli gjumë. Është problem të të fli te krevati ose do të marr leje? Ti për mua s'do të marrësh leje kurrë për asgjë.